duhet të bëj lojë të mirë, duhet të pisë. E, kësë gjona. Mirë. Një gjë shumë. Tashti, po kalon pak me rubrikën pikante. Pikante, po. Hajde, veç një pyetje pikante dhe qau. Një. Se s'kam kohë, se duhet të flej gjumë. Oke, okay, hajde. Po. Një pyetje pikante dhe qau. Hajde që e thjeshtë, që shumë, kur ka qenë marrëdhënia seksuale jo tja e parë? Piii. Në qarë moshë. Albios. Hajde tashti. Ne kemi... Ja, përgjigje. Ketë ju kanë përgjigje. Po. Që e që kemë? Aj, martum. Edhe njani u përgjigje edhe greki, po. Jo se me sa duket këtu ka fëmi. Nuk bënd të përgjigje, më fare. Ani moshën. Një pytje tjetër. Moshën, kur? Pytje tjetër. Sa vjetë, moshën? Ja, i që asgjo, asgjo. 3.000, 5.000, 7.000, 8.000. Asgjo, më fare, nuk mundë. Okej. Pytja dytë pikanta dhe shifemi. Pytja dytë... Nërën, thuj krime honë dhe shëgërisë. Si e keni projektuar marrëdhënien e parë? Aaaa, ik. Prap janë nisi që aty. Ik. Ik Albiosi, ik. I vetëmi që si e përgjegjë i poshtë. Aaaa, pytje pikanta, këto se në pikanta shukë. Hare, më falë okay. Zotë i gazeta, për shtu e nejse. Fandet, ka që ke marrë ditin, ju përshëndesim që e mirë alën tjetër. Intervista shumë e mirë, po më fundë të nejse. Po të shketë ve akum bëhe. Ja, ja, bravo, bravo, mirë. Goza mirë, po Albiosi në falë, a? Po mu më shkanë më dërimi, se kam talent, se ku më shtru. Vë shkanë? Natër. Hajtë. Si të regove moshën të me ma pasioni që ki përjetu. Shka e intervjistit një po, në? Mirë të akon po, a? Atë përgjë e intervjiste. Kur shofun këtë një, Arditin 2, se kur shishtë edhe... Shkurta Elmedina. Shkurta, po, shkurta Elmedina, këtë të më bo... Robat gati, u shkurta të tërmë, qërë i të bo, më? Ja, lekë, po, qërë i të bo, isha seriosisht, me vërdek isha shumë seriosisht aty. Vetëm kur erdë zërin nga lartë, ishte një prank, o ta shifja këtë pastaj. Kur kërë o për të u, këtë jeshtë tri. Po, e di qa më ka po kur kam qenë me kam, me kam Këm të vramë, o, atë më ka... Atë e klash ti me mua? E më klash, për më ka nëzidhë i që kjetën. Se që atë kam bo, në gjirëme me karigit kam bo. Albiosi është mërzit kishë farë, kër jam vramë, unë asim vinta aty i shkreti. Albiosi shumë është kujdes për t'ja. E di! Me mbanë të në kra hopa li. Pa, pa, pa ka qenë një moment, ka qenë një efort. Që isha në karigjo, isha në karigjo. A ty dhe kap qenë una? Po, këtë dhe thoi, kjo ishte mbrapa. Edhe i thashun që mos bëjmë zhuar me karigje, mbaj hopa, kupto? Fot Albiosi mu. Ti kujdes, dvur të buhë këtu, të më të shtrangu Albiosi si... Gjela shë. Uju, o drit. E kur i bojnë të luin atë më të uja, vetë se shumë kam qefë njerë me bo. Që lërë është? Ato më të uja. A i kanë kryja të më lidha? Shumë më lidha. Një, këtë të shpifte, seriosisht. Ajo të shpifte. Qa bërë me kalë? Aj, dyshe si kena qenë, dyshe, okej. Nas po lidhje me kalëzu. Po qa thujnë tjerë t'ju? Se ato sa në verole këtë zë bërë me kalëzu. Se është tjetë. Ja. Qa të zë bërë? Qa zë bërë me kalëzu? Pa, e di ku ka qenë me vështira?